Shkojmë pa humbur kohë në aktivitet live që po mbahet në Shkup, ku është kryeministri Rama, i cili po merr pjesë në një nga forumet ekonomike që ka të pranishëm dhe Shqipërinë, që përfaqësohet pikërisht nga vetë kryeministri. A lot at stake altogether. Greece is of course a different reality because it's part of the European Union, but still I think even for Greece it's unforeseeable to turn the back to the region. Ku thot kryeministri, duke referuar Maqedonisë Veriut, Greqia në fakt është një realitet tjetër, sepse Greqia është pjesë e Unionit. In the development of the region. Of course, the financial crisis has somehow introverted Greek politics for good reasons, but now that that nightmare is over. Sigurisht që kriza rajonale e ka kompromentuar disi politikën ekonomike greke në rajon. Stability. I hope that Greece will be more present also in the region. Shpresoj që ne mund bëjmë më shumë për rajonin. It's your job to insist. It's my job to give the answers I want. Është detyra juaj të insistoni, por është detyra ime të ja përgjigje që dua, pra në një farë mënyrë. Discussion for the arbitration agreement relevant to other issues that regard the bilateral relations of Greece and Albania, such as the abolition of the law of war, which is still a pending issue. And do you ask for any exchanges in order to have an agreement that will lead us to Hague? Now, first of all, they are not connected. Secondly, yes, there are issues between us, but I don't want to talk about issues as a problem. I want to talk about issues as opportunities, because more we... Ka ende çështje mes nesh, por nuk dua të flas për këtë çështje si një problem, por dua të flas për këtë çështje si një mundësi. First and foremost. Because when you look at the people, you feel bad to be a politician in this relation. There is no problem between Greek people and Albanian people, nor there is a problem between Greek and Albanian nationals in Albania, where we have an important Greek minority. Either is a problem between Greek and Albanian citizens in Greece. They are far ahead of us, and they have realized that they need each other. So we need and we should be on the same level and reflect this common sense of the ordinary people of living together hand to hand. When it comes to the issue of the maritime delimitation, it's very clear. We have decided to go in accord. I am very happy that finally the Greek side accepted this. Është duke folur në fakt për problemet që kemi ne me Greqinë, jam i lumtur, thot Rama, që Greqia e pranoi faktin që për çështjen e detit ne do të shkojmë në gjykatë. We are Mediterranean people, we are passionate people, and it's difficult for us to be objective when we have Ne jemi popull pasionant, popull mesdhetar, dhe në fakt është pak e vështirë që ne të bijmë dakord. In its own path. And as for the state of war law, this is one of the big paradoxes. Për sa i përket gjendjes luftës, është një nga paradokset e mëdha që ekziston mes dy vendeve. Can you imagine? So I hope that the new Greek government will get rid of this, because shpresoj që Greqia ta heqë këtë. It's really something showing that we are still behind the people, and the signing of the Treaty of Friendship and Cooperation, Good Neighboring and Security in 1996. Of course, was the expression of the reality. But imagine, we are in a relation where we have to be very good neighbors and we have to be in war with each other. Typical Balkan love. But I think we have to get rid of that and to not love and hate in the same time.
So you mentioned that there are good relations between Greece and Albania. You mentioned that there is an open-minded relationship with the Prime Minister and with the Minister of Foreign Affairs. At the same time, we know that you have also good relations with Turkey. The President of Turkey says it's a strategic partner in Albania. So what is the benefit of the Albanian-Turkish relations? Are you jealous? Cila është le të themi një pyetje provokuese e gazetares, cila është e mira e marrëdhënieve që ju keni me Turqinë, dhe Rama po në mënyrë provokuese i përgjigjet, mos jeni xheloz nga kjo marrëdhënie? Because it's absolutely beneficial for both. Është një marrëdhënie që është e frytshme për të dyja palët. Turkey is not a good idea. So for us, it's very clear. We live in the middle of a triangle of countries and people and history that makes us naturally strategic partners. Është shumë e thjeshtë për ne, shumë e qartë, ne jetojmë në mes të një trekëndshi dhe kjo na bën partner strategjik shumë të mirë. Turkey and Greece have so much to share and can do so much with each other and for each other that maybe today for many it's out of imagination how important for the benefit of both this bond can be. Of course there are issues again, but still I think there is a way to resolve them with goodwill. And I see with a lot of në këtë mes, por mendoj që me vullnet mirë ato çështje mund zgjidhen. Sympathy, the new kind of chapter that is being opened slowly but steadily between both sides. Edhe një kapitull i ri është hapur mes të dyja palëve. They can solve, and let me say this, knowing both men, I have always thought, and I still think that if they stand in front of each other and look each other on the eye, they can do miraculous change for these relations, because they are both men with a strong sense of leadership. They are both men. Në fakt, është duke folur për leadershipin e dy vendeve, Greqisë dhe Turqisë, unë mendoj, thot Rama, se nëse shikohen zgjidhen probleme duke u parë sy më sy, ato mund zgjidhen shumë mirë sepse të dy janë njerëz të leadershipit të fortë ose kanë leadership të fortë. So many jealous people in Greece. We live in a region of jealousies, so you are not alone in that. It's not about jealous, it's about that Turkey sometimes violates the international law. That's the objections that Greece has regarding Turkey. No, I was talking about your jealousy. I was not talking about official jealousy, because this is not my... Unë po flisja për xhelozin tuaj në raport me këtë marrëdhënie që ne kemi me Turqinë dhe jo për xhelozin zyrtare të Greqisë. Pra në një farë mënyrë ka patur një shkëmbim, përgjigje pak provokuese nga gazetarja, e cila është referuar një marrëdhënie të re të fortë që ka Shqipëria me Turqinë, dhe kjo shkaktoi atë që unë e përmenda pra si batutë të Ramës, a jeni xheloz për këtë marrëdhënie. Both countries will choose to talk and to solve that, it will be much more beneficial. Everyone has the reasons to blame the other, and I'm not entering in that, and don't wait for me to say that yes, Turks are wrong, Greeks are right. I'll never say that. As I'll never say that Greeks are wrong, Turks are right. They are both, for us, very precious partners, very precious friends. So I strongly believe that it's in the interest of Greece to have a good relation with Turkey, and of course vice versa. Besoj që është në të mirën e të dyja vendeve që të kenë marrëdhënie të mira me njëri tjetrin, pra si në të mirën e Greqisë ashtu edhe në të mirën e Turqisë. Failed to reach an agreement on starting EU accession talks with Albania. Bulgaria's veto on North Macedonia also penalized Albania, which vendosja e vetos së Bullgarisë ka penalizuar dhe Shqipërinë. Albania meets the criteria for the talks to start. What's your reaction regarding? Well, it's not the first time they fail, right? So we are used to it. Nuk është e parë që dështojnë pra në mosdhënien e mundësisë për konferencën e parë.
motion their decision. It was like preparing for the marriage, having everything set, dressing well, having booked the best music, having prepared the best food, and then the bride doesn't show. Është pak a shumë si një çështje martese, thot Rama, ku gjithçka e ke bërë në rregull, ke porositur muzikën më të mirë, ushqimin më të mirë dhe në fund nusja nuk paraqitet. What we have to do. It's not about being penalized. I don't feel penalized. I don't feel, because we keep going. We continue to do the work. Ne do të vazhdojmë të ecim përpara, ne do të vazhdojmë të bëjmë punën tonë. All agree that we are ready. We were ready before. Ne ishim më parë dhe ne ishim gati edhe më parë. Because few countries said we were not ready for real. No. We know how it works. Fakti që disa vende më parë deklaronin që Shqipëria nuk është gati, kjo nuk do të thoshte që Shqipëria nuk ishte gati vërtet. Por kjo lidhet me çështjet e brendshme, pra kur nuk ishim gati, kur Holanda kishte çështjen e zgjedhjeve. So I'm not at all worried about that. I'm worried about how much we can push, how much we can progress, because we don't do it because some people in Berlin or in Paris or in Brussels are asking us to do. Unë nuk jam i shqetësuar, për këtë jam i shqetësuar se sa ne bëjmë progres, sepse ne nuk jemi duke bërë këtë se disa burra shteti në Berlin, në Bruxelles, na thonë që duhet të ecni përpara. And of course, this process is very helpful for that. That's why we are very interested in this process, because it's a tool that otherwise you can't invent. Is the know-how, is the whole path, it's the whole, but they can fail over and over, and I'll not be at all pessimistic. I came here to cheer up Zoran, by the way, because madje edhe të takoj edhe Zoranin, nuk jam as pak pesimist, edhe pse ata mund dështojnë disa herë, pra i referohet gjithnjë linjës Brukselit zyrtar. I know this country. We are part of this country. Partner me këtë vend për Maqedoninë e Veriut, pra. An important part of the population here is ne partner i rëndësishëm ekonomik me këtë vend. That would go all the way, would change completely the discourse, would just fight all the odds, would open up the party, a Macedonian party, a North Macedonian party, because you are Greek. I hope not a West Bulgaria. Vazhdojnë pra batutat me gazetaren greke. Në moment Rama harroi termin Maqedoni e Veriut dhe ju kthye gazetares ndjes Maqedonia, jo Maqedoni, por Maqedoni e Veriut, sepse ju jeni greke. Duket që humori është pjesë e pandare e kryeministrit edhe me gazetarët e huaj. And now, he's right, and all of them are right to feel, kind of totally frustrated. Because suddenly it comes to Bulgaria. Në fakt, Zoran Zaev ka të drejtë, maqedonasit kanë të drejtë të ndjen pak të frustruar nga ajo çfarë ndodhi, sepse papritur Bullgaria u shfaq me një problematik. This is a joke, Zoran, right? No, we didn't fail, they failed. Ne nuk kemi dështuar, ata dështuan. And I understand is their house. Is their house. We want to enter there, but it's their house. It's not our house. Në fakt është shtëpia e tyre. Ne duam të hyjmë në këtë shtëpi, por është shtëpia e tyre, nuk është shtëpia jonë. Pra që të vendosim. Without the EU. So we are Europe, not European Union, but we are Europe. We are in the middle. We are surrounded by the borders of EU. Ne jemi në Europë, ne jemi të rrethuar nga kufijtë europian. The only trouble I have with these guys is that they could have said always, very frankly, we love you, we want to have you in, but we have some stuff to sort out first. So the rooms for you are not yet prepared. No. What they said is vetmja keqardhje që kam do të ishte më mirë që ata na kishin thënë ne ju duam brenda familjes, por janë disa rregulla për ju që ende nuk janë gati.
here, because all the people here in Albania, elsewhere, they listen with a lot of respect to these guys. And then they say, hey, you are the problem. Because these guys are so good, these guys are waiting for you. Në fakt, sepse krijohet dhe një situatë pak e çuditshme, sepse qytetarët në Shqipëri i besojnë këta zyrtar europian dhe mendojnë që është politika e brendshme problemi për antarësimin. But look, you guys were not dressed well and you smell. No, not true. So I can talk and talk about this, but let me stop here because then, you know, I don't want... A fund për këtë gjë, por le të ndalohem më mirë këtu. Faleminderit. This was it. Zoti kryeministër për kohën. European, not much talk. We're on time. It means that, you know, we have learned from them something because normally we Mr. talk Prime about... Minister, thank you very much for coming, for traveling from... Pra, kryeministri Edi Rama, i cili në një farë mënyrë ka folur edhe për vendimarrjen e djeshme, duke bërë përgjegjës pikërisht Bashkimin Evropian ose zyrtarët që në një farë mënyrë vazhdojnë të dështojnë, tha kryeministri, ne nuk dështojmë. Ne vazhdojmë të ecim përpara. Who promised me to come to Albania. He didn't yet keep the promise, but I'm very happy that I met him here. He is a legend, and I have a great respect for him. And before, when we met, Nicola said to him, Mr. Mayor. I said, no, he has never been a mayor. He is an institution of his own. He is a walking example that socialism can still work. So thank you very much. Folur për kryebashkiakun e Shkupit. I hope you do. Because the reason he gave me was not very, you know, convincing. He said, I cannot come to Tirana yet because I have health problems. So how he can come to North Macedonia then? Or feels a bit like Greece? So I'm not going further, but you should come to Tirana, sir. Thank you very much. We continue. Thank you very much. Duhet të vi, është një ftesë që Rama e bëri për një zyrtar në fakt që nuk e kuptua mirë se për kë kishte, por duhet vini patjetër në Tiranë për të vizituar Tiranën, ju drejtua kryeministri, nuk e di nëse ishte mikërisht kryebashkiaku i Shkupit apo një tjetër zyrtar i lartë që merr pjesë në këtë forum pra të Shkupit, Forumi Ekonomik, ku kryeministri ka prekur disa nga temat, ka folur edhe për çështjen mos gaboj të ndjeshme që ne kemi me Greqinë, siç është çështja e detit apo çështja e minoritetit dhe pronave të çamërisë në Greqi, ndërkohë është ndalur dhe tek ajo çfarë ka ndodhur dje, duke bërë përgjegjës pikërisht zyrtarët e Brukselit, duke thënë që ata vazhdojnë të dështojnë ndërsa ne kemi për detyrë që të ecim përpara, sepse progresin e bëjmë për qytetarët tanë.